ishët kurazio, u ti t'jashtë e ollët, jo e rëzikshme një tjetër, ka një devim rëzikshëm shtyllë rasti, dushin 1-0! Realizon në Evalia 51 minuta loj, Nikol Dushi! Një top i devijuar vendimtar për realizimin e këti goli. Përshka që poshojmë kartonin e verë dhe ka në dorë, a Kreshnik Bulla duket se ka ndëshkuar digot e lojtarët e Llamkos Kosovës. Goli dyti Dushit në këtë edicion Statovci është ai që ndëshkuar. Është Faruk Statovci. Pase nuk është ndëshkuar me gjithë se diskutoj Bulla. Shikoni këtu devimin. Topin në shtyllë dhe më pas ka i këthyër. Nikol Dushi arrin të realizoj.